Mint janë të mirë për metafora. Thuhet në fillim të një prej eseve satirike të autorit Karl Kraus, edhe pse artisti austriake Deborah Zengel nuk e citon këtë pasazh në projektin e saj, ajo paraqet një shfaqje të skicuar që përbëhet nga 176 mint të balsamosur, 44 skenime 3-dimensionale, sjellin veprën ditët e fundit të njerëzimit. Kjo ekspozitë u krijua në kuadër të 100 vjetorit të luftës së parë botërore në vitin 2014. Aso kohë më ra në duar vepra e shkrimtarit aq të njohur për austriakët, Karl Kraus, dhe vendosa ta risjellë në mënyrën time sepse aktualiteti i saj më bindi. E përdor metaforën që prej 20 vitesh kjo pasi jam kritike e madhe e shoqërisë. Mintë e bardhë simbolizojnë neutralitetin, sepse nuk ka njerëz të mirë apo të këqinj. Ka vetëm një mit të zi dhe ai është autori që e sheh ekspozitën nga lart. Debora është diplomuar në Universitetin e Arteve të Aplikuara në Vjenë. Si bie dy prindërve artist, ndikimi i tyre duke qartë në veprën e saj. Unë dhe artistja kemi punuar për rreth një vit për të sjellë këtë ekspozitë ku Debora ka bashkuar elemente historisë, letërsisë e artit kontemporan. Është një satirë e fuqishme kundër imoralitetit, dhunës dhe prishjes së familjes përmes skenave të paraqitura nga mint të balsamosur. Ky teatër kafshësh i cilur këtë të mërkur në Galerinë Kombëtare të Arteve do të pres spektator deri më 25 nëntor.